Një 32 vjeçare gjeti vdekjen pasi humbi kontrollin e automjetit që drejtonte dhe u përmbys në një kanal me ujë. Aksidenti ndodhi rreth orës 7:35 minuta të mëngjesit të së mërkurës në aksin rrugor mbi kalimin Patokut Laç, ndërsa viktimë mbeti Manjula Malçi nga kurbini. Drejtuesi i automjetit u nxorë gjallë nga uji, por humbi jetën gjatë transportit për në spitalin e traumës në Tiranë. 32 vjeçaria nuk mori plak të shumta, por mendohet të ketë gjetur vdekjen nga konsumimi ujit të ndotur në kanal. Policia rrugore, e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti, që i mori jetën 32 vjeçares, e cila po udhtonte e vetme në drejtim të qytetit të Laçit. Nga veprimet paraprake, mendohet se drejtuesi i mjetit ka humbur kontrollin nga shpejtësia me të cilën po lëviste.